Quinn youtubera, quindi che mi ha visto Game Cost TV, Union, John Cena, a poșini, pac, i com ci tutte hund, com zise, mu ka zhyt që tu sepi ule, se një unë t'ju i shpalshu me një që ule ne u duft mi andruë, të na jaran e kisha edhe, e drova po tash si që shëkini po, une, John Cena, kom e testu Mercedesin 190, Mercedesi, shkojnë po i mranda në to. John Cena 190 e çfarë Mercedes veç ta këshyrim njëre haru me këshyrë pri first person veç këshyrni kush ka pas për juve Mercedes like e dhe comment shpejt që aty John Cena jo mundu me vesh taman si që zhveshe John Cena për jaqita edhe këtë pancirë mu dohë pak më e rizikshëm shkojmë ta shpe frym 190, a, më falni, më falni, kjo duhet mu bo për pak, mos me haru, a. Për pak harum, ushtort, Mercedes, 190, John Cena, hej, apo më gje? A e kam gje? A e kam gje? Jo, a. E ecë me 190. Ha. John Cena u bloku. Besom një heka shumë deri sa është blokova që të John Cena prej Mercedesit, po tash që e veshëm veç sa thjesht, ja qitëm një kapuq edhe pe provoj me njëra Mercedesin. Do na mireja njerëzit. A po më gje? A e kam gje? Pa e ko? Pa e ko? A e kam gje? Sa i fort, John Cena. A e kam gje ti? A i ki thon jaranit ku shon qytet? A i ki thon policia, i John Cena, i John Cena s'ka tu as prej policve. Po dhe me hi edhe 190 John Cena, a dhe na me këshir mi hek policin puna mos me pos te nervoz heq atë ka pas të ka policia se shumë njerën ki me re edhe ki me testu që të 190 full test 190 John Cena në kthesa, s'po mi nxen diçka kthesa të mirë. Normal John Cena duhet mi re njerëzit. Duhet mi re njerëzit, prit, prit, dona me zbulu diçka. Ndalo të, ndalo, ndalo, ndalo aty. Are ka se du me këcimit a i bre njerë, ade ka. John Cena, John Cena! Edhe që, rej, u qu mu re me neve. Se që kishe s'pëdu. Aaaa, John Cena! Shpull! Oh, you can see me! Shkojmë edhe njëherë me test 110. Krejt nervoz në qytet. Nuk janë din as të kuqen kur gjo heqë si anin që ti njerit. Nuk di qa ka kjo. Për të këqyri mranda një mesë së mbretë me këqyri mranda që të 110. Perfekt e kanë bojë, perfekt. E kena edhe busin, qyrim qysh po reagojnë fanat e John Cena. Hajde. E ju nëm John Cena. Gjën Cena jo mune. Cena jo mure. Shqiptar jo mej. Shqiptar jo më zemër. Aha. Qyqy. Po du mureti me mu. John Cena, John Cena! Ko, ko, ka shkoj e jo, paja, paja ka zemër, paja. Paja ka John Cena! Krejt i myti me test 110. Shumë i rizik shumë kjo djallë. Nuk dija është kështu bash kur ja kom po filmin. E kini po edhe vetë sa s'plu ma cenë si bësh. Oh my god, një Mercedes 110 i bardh, kaloj këtona. I bardh, une këto asë kom guc. Dhe që ashtu që shë kom marrë, ka shkoj që ajë. Ka shkoj që a i bardhe, zdim hupi t'i ka. A do na mja bo full test me boost këtina edhe... A qa qa qa, ku ashtë i bardhe. Pse ti t'i bardhe unë e t'zi? Ha? A e din kush është t'u i gro, e s'ti ndrojmë. Ndallu, ndallu, zemër, ndallu, ndallu. Ndallu, ndallu. E zeljasht, e zeljasht, deljasht, gjozina! Deljasht, a makerin. Bitch ass boy.
A do t'mi andru tabelet këtina me qitu shtartë, po s'kote. Full test, 110 i bardhë. Kuku me boost. John Cena o shoferi mirë. Bravo, dhe ishtë ashtë veç një bandere ka e ka marë. Kryje, Bob. Qa ashtu. John Cena i pandal shumë. Ako edhe dikush që do në mërre këtu në ketë qytet me mua jo. A do një mërre a jo, ej, fëllni. Kur kush zgudzon mu një. Ta frujnë bus pak. Aaaa, ti kamion. Që tu më ngre kamionin. Se dole për para. Le John Cena-n me gro kjerin. Qa ashtu. John Cena ta është tëna me fryja tona. Fal. Fal që i prisha ton këton kjerin, po s'kom që ka me bua. A që po këshyrë ti jam, s'po do me ta vjedhë që atë kjerë. Es po shkoj për bojmë edhe një gjam qërë edhe një Mercedes. Tash kur i bojë une atë këto Mercedes e normal se dalin. Tash mundë me po edhe Ferrari e tëri farë shumë Mercedes a ko ka nejë. Krejt Mercedes a rënd ko ka nejë qërë. Full zhjëdeti një që në leqa. Si në 2002-ten. A 2001-ten. Qërë. Të kusë që atë e pëndrojmë këtë të kusin për marin. Haha, full 110, veç për John Cena, që qëfar hajni John Cena. A, e kini po ju që ka vjetë John Cena kjerin, a? A mos do me fotografu ti? A s'deshte mu fotografon mu, që një gold, a? Gold, edhe sare, e tona në gjyra një vend ko kam këtu. Uja, do me ta shkel qenë dhe o ty. John Cena i trend në përshpet, me 110. Ate, fryjë John, fryjë John. Ku? Ku e hypa këtu e? Ate më fryjë këtona, John. Rikvertës pak. Rikvertës, fryjë Bob. Fryjë John, fryjë John. Fryjë më se ndalë heqë. Fërë shkojmë kodrat e nëllëte. Test. Bravo. Bravo. Për pak ditë, John. O, më shkojmë Mercedesi. Më shkojmë Mercedesi. Pritë sa e këmë vrak krytë. Pak e këmë vrak krytë. Ska dërtë. Vetën e këmë qaj. Qa me bëhë tash e. Vehicle options. Vehicle spawner. Ku jeni ju? Save it. Limuzina. Ku është Mercedesi një që në reqëj? Qa? Ecem. Ecem e Mercedes. Nuk do na, mund do na. Test i Mercedesit në kodra. John Cena i Trent. Sure ka ere. Edhe ka kap nervoza. Bojmë pak gjampa që tona. Mo! Mo më srutullo. Tha u mërë mirë. Tha u mërë mirë se John Cena o të të gro. Sa i rëndë që i John Cena e. S'po këthesh, a? S'po këthesh, a 110-i e kom dit për kjertë mirë që këthet. Ta shti s'po këthesh. Shumë i ka dalë shumë, 110-i. Shumë i ka dalë shumë, për që ta naja, provojnë busin. Qërëri e 110-i, Mercedesi, t'u fituru! Qa. Ku do më ro, ta shky? Ej, jo më ro që tu? Edhe e para herë që pëshot këtë shpi që shtu të ndërtu këtu. Shpia të ndërtu. Puna më borë! A u lëllë? Unë e loser, a? A e ti kush jo mune? Prej të foli pak me ty? Mamër më së më shtimë, e. John Cena! Ku i ki jaronin? Thire jaronin tjetër ku, sa i fort kjo e. Hadë atë e zhdryp ko, zhdryp, o hajnë. Zhdryp. Zhdryp. Që kjo është shpje e me ku mu konë qëtu.
Po, sa i shpejt. Po s'ki kam e ikë, në zona s'tu në qash. Arë më dhe pëse të shpi, ama që të shpi, që kjo shpi e me t'kini mu ndërtu për mu. Hajnë, që a he ka une me ardej që tu ju. Kjo krejt ku mu shkru në shkru në emën temin, që ta shme një herë, John Cena. Ku ka, qërë edhe një Audi, që ashtë, që edhe një Audi tjetër. Deljasht. Dona me provu që ta shdi qka. Ka dole me Audi, ka dole. Dona me bu një jump edhe nejr, dona me bu respawn Mercedesin i që në leqin. Hajde, na vi një jump i madhë. John Cena, ti e ki bo qëto, kërkush se ka bo dhe i stash. Na vi një jump i madhë. Një jump i madhë. Vesh ta loj. Ta shësit të frujmë të nejnë te. Jump. Spawn një që në dhe që me njëve. Hate limuzina. Spawn. Qërë Mercedes të ro. Shkojmë një që në dhe që kar. Qëja veç gjënësina e ka bo dhe ishtash kërkush se ka bo. Kërkush nuk e ka bo që të respawn 3 kere nëjrë. Hate. Gjënësina. Që ajo është livrejte, livrejte, ma shumë kena ndajt nëjrë se në tokë. John Cena definitivisht nuk o normal, është tu i përdhënu kjerët. Tarom, John Cena, me një që në leqë. Ta myta djali nej, pëj të shtuj pak. John Cena! Dulli ashtë kjerit. Kurzhjo nuk e ka gjeta, veç aty vetën që e kom qame, kurzhjo tjetër. Oh, ej, qa o boni e një mirë, deljash se unë jam John Cena, deljash, shpejt se kjo vjedhja. Hate me juve. Kalja s'kam bri medal, nga më bërëm edhe një ndeshje. Qka më si ka do mëre, John Cena! Oh, e hongër një boks, oh, mëra kapuqi, qa ki botash, tash. Kapuqin ma ki heke, ade, ade ti, kapuqin ma ki një heke. Ku është kjo tjetri? Finger, pa, në bësa ku mi ti hongër gjishtë. Rruj, kjo mal të tretim është, rruj. Qashtë shkele. Shkele, nxenja pick, shpinden. Qa ashtu, ndërkra. Tjetër, hajde të si ti mo kur kujna nuk i del për para. A është i ronë 190? Prova është i dronë. Apo të pelqen 200? Guma, tu ta ndresh frizur me gumë. Qe, tu ja djek frizurën. Mo nuk i del ti kur kujna për para. Qëri, tu i në shnosh tra. Kini me ma shnosh kërkon heqë se o e më këtune. Haj ma John Cena që ki qef muru të lume që ti një që në leqë zjo. O, me dy rota. Ate, po shkojmë të nejtë tash. Se së kam grej, më falj, po ka kë. Për fundi. Mo që si testi kere dhe nuk bëjt a dini se shumë njerën e kom vra. Edhe shumë e kom mundu që të kere. Ma. O, qëri këta me bicikla, ej. Që e la bicikla? Që më njoni me aeroplan? Kusë pas në po aeroplanin që ka që ofër? Merë mërë biciklen, ej. Merë mërë biciklen? A zdo me mërë biciklen, a? Ani? Kash nuk i ki mërë biciklen aty. O, këta u rikvertës. Tu hina. John Cena shumë. Oshtë i keqne për qytete, kini po edhe vetë. Nuk ka normali kjo. Kjo njeri nuk ka normali. Mirë dita! Qa një të shqitë që? Bombe a? A përshet se këm qak kryt nëllëte e. Hajde bre pash zote, shtujem edhe njare. Shtujem edhe njare, hima. Qa ashtu, hima.
Ima bre. Hima. Hima se unijem John Cena. Hima. Hima ta. Hima. Što ima? Spomunduš razmiju što ja? Što ima ta? Hima. Čka. Čka. Sad si ka munduš me bova? Čka. A si ka munduš kuži me bova? Dim ti kuži me mune. Čka. Ma su munda. Če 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 če. Če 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 če. Aj aj aj. Kako ko milim ti. Urno. Hade. Oj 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 oj. Čka milim ti. Oj kako čka milim ti. A do me pa qëtëfore nuk mund është në qërë e kom kryjt e qam edhe dy vende, net edhe që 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 mësë mundo mërë zemrejme, o mërë zemrejme po lodhë është o shpirë, uneve që marrë me full hej, ma, ma, ma mërë se veqim hej, ma mërë ik, që që hej, ti ti kushë jam bune aj, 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 mirë Mira, hajt tash une me taj arti. Me pas jush cili une. Ha? A tash me ik! Zdeshte me ik! Hajni, kuj kom një qinë leqe? Një qinë leqe ti ki fajt krecim ki boj qka stegër. Së po shkujm me kapim me 2-3 vet. Tu mu kap me 2-3 vet njeri. Ha? Ima e pare dhe Nisi në leqe si struj O, më falni se bënë mdeshja O, ti mu sirena Bashdu mi avjel kjeri njare kështu Me bënë rozë Mësi, mësi, del, del Del, ima tash, ima, qasht, ima, ima Ima se se poja reva njeri Ima de, ima, ima Ima, se si kam bundu shme bo Oj, ku kuq kam bune Oh, oh, më dhim ti, oh! Qka u bo? Ha? Hade hima, hima shpirë. Ha, ha, në shpirë. Oh, më dhim ti, ku i ki kry shkollin. Ha? Oh, oj, oj, oj. Qa ku ki mirë me të marrë shpi verës me më mytë më shkajat. A, trejta shpakune ty. Oh, e hongra i boks, oh. Oh, e hongra di boksa, po se s'mu shkën bo. Qa të palu mi John Cena, hade ti bëqë. Del për kjeri, del. A reja është ti me mu. Nalë, nalë. Nalë. Nalë, nalë. John Cena i trend qëte. Ku ka tjetër. E të përshkojmë tika. O, që këmë e gjipë do të bukun mangup, a? A e mangup ti? Nalë, nalë. A e mangup ti? Delja. Sko, oh my god, delja. Hade, hima. A du ma hi? Hima bre? Ali. A qënë ti qëfar forcë ki? Oj, ku ku! O, ma bre, ma bre, ma bre më s'ma hi. Që që që, që mërë qëta, mërë qëta, mërë dhe qëta. Ha, kuku, që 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 ka kap, no, zonë e ka kap, kur dheq, dima e par, nejse. Shok më mërë nëndje si u ka pëllqy, që kjo video, mësë në më bëshër like, koment, edhe, shkojmë ti djegim like-at për John Cena.